Qysh vetë jam direkt me orë m'ja nis punës, që çfarë tesha keni vesh? Qysh mi është në punë me këtë tesha, qysh po doni m'ja nis? O, valloj vllau, s'patëm se na kem të një shok tjetër, e të najt jem që ato, e nuk patëm as tesha as kur gjë, po hajtë se sot punojnë atë qysh të nështë, s'ko lidhje në sen. Pa ka problem, po që më jam nimu juve, mëse dita por, po jo marrë prom punë. E, faleminderit shumë vllau, Po, faleminderit shumë. Edhe një kërkesë be vllau e kam, Vëllo, çfarë kërkesë? që mund është me na i kry se pasha Zotin shumë keq e kena punën. Fal vëllo. Na që 2 javë a 3 nuk jena të punu kur gjë. Edhe ti e din të qysh bohen me fatura, me kejt me sene. E o do të mi pagu vllo. Edhe thash që kish pas mundësi bën ai sen, bile me na dhon kaj rrugë shtesë kështu apo dhe na avans naj sen, a kishe mujt me na boj sta? Për me na vëllo me t'i dhonë dhe pore para kuhe, ha? Para se m'ja nis punës. Po dhe një muj avans, për shembull na t'i lojnë ato vllo, apo dhe na qëto kismet, po më na m'ja nis me punu, me hece. Okej, vëllo, veç do të me shku pro mi marrë. Hajde Te vllo jam. banka, e Faleminderit. të në zatet m'ja pet qëto. U kry vllo, na veç na kallzon çka kena me bo qëtë, edhe Jo, qëta është kënë m'ja nis punën, kështu e sheni vetë, e kini edhe një punëtor atë, edhe veç i grani punës. U kry vllo, u kry vllo. Inshallah, Faleminderit shumë. Hiq me Faleminderit sani. shumë vllo. Okej, po.